kushtare e oltës, je e shtirur, përplaset ashpër Dea dhe Efi. Tensionet mes Efi dhe Dea Michelle duket se sa vin dhe rriten, ato janë përfshirë në një debat të ashpër gjatë ditës së djeshme. Dea Michelle ju drejtua Efi duke thënë se u përpoq të fliste me të pare se ajo të dilte nga shtëpia, por ajo zgjodhi të mos e bënte. Efi tha se ajo ka qenë gjithmonë ushtari i oltës, gjithashtu dhe ajo vajza që rri ulur dhe shtiret, si pasoj e shtiri së saj është harruar në shtëpi. Dea Michelle është shprehur se ka qenë në krye dhe një ndër të preferuarit e publikut. Gjatë gjithë debatit nuk ka munguar ironit mes vajzave.